Përgatitemi për tregun e punës. Zgjerojmë njohuri. Çojmë aftësi të reja. Krijojmë mundësi. Rrisim kapacitetin. Për mua sa aktiviteti ishte shumë interesant, sepse ishin tri nga një qytet tjetër, edhe tri të shkollës tonë, dhe më thonë Shkodra edhe Ulqini. Ishte hera parë për mua që marrë pjesë një aktivitet tjil, edhe më pëlqejt e fakti për me tregu idete e mija edhe me marrë parasysh edhe idete bashkëmoshatarve të mi, bëna disa miqësi të reja, shpresoj të njoh edhe më shumë, edhe pse jo edhe në të ardhme, ndoshta mund të kemi partner, koleg, nuk e dihet. Për temat që biseduam sot ishin për sfidat dhe për mundësit për të krijuar një vetëpunësim edhe për të punësuar në një biznes për sa i përket fushës të hotelerit turizmit. Jam pjesë e projektit që nga fillimet e ti dhe gjatë gjithë kësaj kohë kam mësuar gjëra mjaft të vlefshme që besoj do të më hyjnë në punë në të ardhmen time. Disa prej gjërave që kemi mësuar janë në përvetësim i aftësive si personale të komunikimit, mbi karrierën dhe mbi qëllimet tona në jetë, por çdo informacion që na është paraqitur ka qenë i paraqitur në një mjaft të lirë, mjaft të shoqërore, prandaj edhe çdo gjë që kemi mësuar është bërë shumë interesante dhe vlefshme. Kemi diskutuar mbi fillimin e një biznesi, cilat janë pengesat dhe pasaj kemi sugjeruar si t'i kalojmë ato pengesa. Kam dalluar që mes Shkodrës e Dolçinit kam mjaft ngjashmëri, shpresoj që në të ardhmen të formuan ndonjë partnership apo ndërlidhje mes të rinjve të tyre dy qyteteve. Shpresoj që të më ndihmojnë në të ardhmen tim edhe në karrierën time. Shkolla jonë ka një njësi zhvillimore, që ka 7 fusha ku i prezantume tek shkolla e Ulqinit. Ato ishin të interesuar për të ditur si zhvillohet me aktivitete ose me punë njësia zhvillimit. Kurse ne morëme disa feedback të shkollës se si bëshin praktikat profesionale, gjën që na pëlqynin ishin tek shkolla Ulqinit i bëshin të grupuara në fund të vitit, ku edhe pjesa e regjistrimit ishte më mesatare që ishte krijuar në formë online. Gjene si të besoj edhe, mes, njemi përqenë jam i sigur që më suan shumë nga shkëmbimi ideve nga nxënësit qoftë Ulqinit dhe qoftë Shkodrës, ishte një rastimir që në realitet të shihet se në qërë forme zhvillohen kurikulat e drejtimeve profesionale në Shkodrë dhe në Ulqin, pse jo mos tjetë edhe një pikë nisje për zhvillime një kurikulat të përbashkët me dy shteteve të Malit dhe Shqipërisë.